rëndësishme që punën disa vjeçare të Ministrisë Kulturës në hartimin e këtij projekt ligji, që nuk është thjesht një tekst juridik, është në fakt një platformë e madhe e cila krijon premisa të reja, krijon kushte të reja, krijon modele të reja dhe koncepte edhe revolucionare, nuk do hezitoja të quaja, në katër shtyllat kryesore të trashëgimisë të këtij projekti: ruajtja e trashëgimisë kulturore, mbrojtja e trashëgimisë kulturore, vlerësimi dhe administrimi. Nuk është e pamundur që trashëgimia kulturore të jetë e papajtueshme modernitetit. Por tashmë kemi futur në trashëgimi kulturor edhe një kategori tjetër, për shembull ndërtesat apo arkitekturën tipike të viteve 50-60. Një ndër rrugët e itinerarit më të rëndësishme turistike që ne kemi dhe që kemi futur dhe në programin e këtij mandati, janë rrugët e besimit. Është një ndër produktet kulturore, por edhe turistike, por edhe ekonomike që ne mund t'i ofrojmë vizitorëve, duke krijuar gjithë rrugët turistike të objekteve të kultit. Dhe me që po flasë për objektet e kultit, një risi tjetër e këtij projekti ligji është pikërisht që vendos bashkëpunime shumë të qarta dhe përfshirëse midis aktorëve të ndryshëm, sepse thashë nuk është vetëm Ministria e Kulturës. Pushteti lokal, Ministria e Kulturës, bashkësitë fetare, shoqëria civile, donatorët dhe bota e biznesit. Në qoftë se ne nuk krijojmë një kuadër ligjor në të cilin të gjithë këta aktorë, dhe kërkat shoqërinë civile kanë parasysh dhe universitetet dhe shkollat, sepse është dhe një proces edukimi e gjitha kjo. Ura e Rdockës në Kolonjë dhe ura e Moshtevës në Zagori. U ke fshehur që kanë dhënë vlerë zakonisht shumë të dyja. Për urën e Moshtevës ne sapo kishim përgatitur dhe projektin për ndërhyrje konsoliduese, dhe e njëjta gjë që na rezulton nga ekspertiza dhe në urën e Rdockës, vërshimet e lumeve dhe shkarjet masive të dherave nuk ndodhin vetëm kaq rastësisht. Ndodhin nga keq trajtimi që ne kemi bërë pyjeve, nëse për shekuj rrëmjet e pemëve kanë qenë diga, dhe nëse ne kemi qenë pa vëmendje nga mirëmbajtja e tyre, sot natyra hakmerret ndaj nesh. Nëse ne kemi kisha apo xhami të cilët kanë vlera kulturore, por askush nuk ka pasur një plan ndërhyrje të përvitshëm, sot gjendemi para situatës ku duhet ndërhyrë këtë gjitha, çka është e pamundur. Megjithatë, vetëm në 4 vitet e fundit kemi arritur të ndërhyjmë në mbi 150 objekte për mirëmbajtje. Nëse ne nuk e kuptojmë që të gjithë kemi nga një detyrë për të kryer, trashëgimia kulturore asnjëherë nuk do ta shfaqë të plot potencialin e saj.